Hanët e pazarit të Korçës janë pjesë të rëndësishme e këtij ansambli historik të tre shëgimisë të kulturës sonë kombëtare. Në rrjetën e historisë të këtij pazari mbahen mend rreth 16 hanë, ndërsa sot ekzistojnë fare pak prej tyre, disa të transformuar, por ka edhe nga ata që po degradojnë ditë e ditës. Kështu ndodh në hanin e Gjelit, i cili para disa vitesh përfitoi nga investimi prej 5 milion dollarësh, por sot është totalisht i degraduar. Mure të rënuara, tavane të shembur, dyere dritare të hequra forcërisht, godina e fund shekullit të 19 është kthyer në strehëzën e përdoruesve të drogës. Administratori e pazarit të Korçës, Magi Lena, shprehet se një konflikt i pasgjithur pronësie ndërmjet trashëgimtarve ka çuar në degradimin e objektit. E vetmja gjë që i është prekur këtij hani është fasada e jashtme. Ajo është rikonstruktuar si çdo fasadë tjetër ndërtesave të pazarit në kohën që është bërë rigjallërimi i zonës së pazarit të vjetër, dhe është rikthyer në qendrën e tij tanishme, por për tek saj, duke qenë se këto hane janë ndërtesa që janë në pronësi private, të më tepër se sa disa personave do të theksoja, nuk është se na lejohet që të bëjmë ndonjë ndryshim tjetër dhe të ta prekim në pronësi të tij. Është arsyeja pse nëse hyni tek pjesa e hanit Gjelit, tek pjesa e tij e brendshme, do të shihni që është në gjendje vërtet të mjeruar. Për fat keq ne si shoqata e tij Korça, nuk është se kemi dhe shumë mundësi financiare për të ndërhyrë, por arsyeja që na pengon është pikërisht kjo, sepse ato janë prona private të cilat nuk na lejohet të ndërhyjmë. Banorët dhe bizneset në afërsi të hanit të Gjelit shprehen se një pamje tillë nuk i shkon pazarit të vjetër në Korçë, që vizitohet çdo vit nga mijëra turistë.